Përshëndetje, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje nderuar teleshikues. Drejt për së drejti në RTS3 në një transmetim të drejt për drejt televiziv të emisionit Dimensioni 4. Sot nderuar teleshikues, së bashku me një grup krejtësisht madh nga shkolla Arben Broci, po edhe nga shkolla të tjera që duar një duart rokitje sërish për gjimnazin Arben Broci. Në fakt është gjimnaz fantastik apo jo? Për gjithë ata që studiojnë atje. Ndoshta kanë ndryshuar disa gjëra, por ju duhet ta dini që un kam qenë gjimnazist pranë gjimnazit ose shkollës mesme të përgjithshme Arben Broci. Kështu që edhe ndër të tjera ka nxjerrë dhe kryetarin e kuvendit. Kështu që edhe një nduar trokite për kryetarin e kuvendit. Sa ka qenë mësuese atje. Mirë, sot nderuar teleshikues, ne duam të flasim dhe të cekim në emisionin Dimensioni 4, liria e mendimit, a është edhe liri veprimi? Pra, nëse ti ke një mundësi të artë për të bërë diçka ose për të mos bërë shumë gjë, po për të menduar që duhet të veprosh, a është e njëjta gjë kur ke liri mendimi dhe liria e veprimit? Natyrisht, në prospekte të ndryshme, qoftë në prospekte historike, por edhe në prospekte thjelljesh, ka interpretime të ndryshme, është krejtësisht e natyrshme. Por mendoj që mos prekim prospektet historike sepse ato do na çojnë më shumë tek nacionalizmi dhe tek çështjet tjera. Po ideja e papritur se në moshën 18 vjeçare ti e majoren nuk tingëllon shumë sakt ditëve të sotme, thot një psikolog i famshëm. Eksperjenca ime më të rinjt, thot ajo, është se ato kanë sërish nevojë për mbështetje të konsiderueshme dhe ndihmë edhe pas kësaj moshe. Tani do ta diskutojmë edhe këtë pjesë. Gjithsesi, ne po bëhemi gjithnjë e më të vetëdijshëm dhe po vlerësojmë zhvillimet përstej kësaj moshe, 18 vjeçare. Adoleshentët shqiptar në krahasim me adoleshentët e tjerë në Europë, çfarë sjelljesh demonstrojnë më shumë në lirinë e tyre të plot? Zgjedhin të jenë më shumë pasiv, zgjedhin të jenë më shumë aktiv, zgjedhin të jenë më shumë idealist apo pragmatist? Dhe çfarë është liria e mendimit tek ata? Me jam plan kam Claudian. Claudia, ç'kishin me ty? Okej, okay, dakor, s'kem mikrofon. Mirë, për të diskutuar për këtë temë, për të diskutuar për këtë temë, me mua nga ana ime majtë është Diora. E me një duar trokite, Diora. Edhe më ke munguar që ta dish. Edhe Zilës, ka munguar shumë. Ta kam heqë Zilës. Në fakt nga shpia shumë njerës se të kanë ndjekur të pëlqejnë. Vërtet. Nuk e di, ndoshta për narrativën që ke, për të qenur të drejtë për drejtë, apo se hap debate, nuk e di. Ndoshta për të dyja. Nga të treja. Okej, okay, dakor. Mirë, nga ana ime majt ftoj në panel Siborën. Sibora, Sibora. Sibora ti gjatë dimensionit 4 ditën e djeshme shumë aktive në fakt. Kështu që uroj dhe shpresoj që ta ndjesh debatin nga paneli në këto momente. Dhe ashtu me mua nga ana ime e djath e Gnaldi. Hajde, president. Jo gjithmonë duhet të jesh afër Diorës, kam thënë. Është më mirë të jesh edhe përballë. Hm? Më pëlqen më mirë kur jam përballë Diorës. Ah, të pëlqen më mirë kur je përballë Diorës. Okej. Okay. Gjithashtu me mua nga ana ime djath është Bamela. Në fakt tani që po e mendoja për hir të debatit, mund dalësh majtas? Më fal. Okej. Patjetër. Për hir të debatit, për dua për të parë shumë një balanc, më fal. Patjetër. Vetëm tek cebit, lutem. Okej. Më fal. Se ishte një lapsus i imi televiziv. Mirë, nga ana ime djathtë është Medea. Sepse di Bamela që do kesh debat me pjesën tej, sepse një moderator i zgjuar. Jo, si që jam vetëm unë, duhet kuptoj psikologjinë e të gjithë atyre që janë në panel, edhe duhet kuptoj kush mund të debatoj me kë, dhe kjo është shumë e rëndësishme në studio televizive. Gjithashtu me mua në panel është Joni. Ç'ka ndryshuar Jon këty sot? Ndoshta që jam vetëm me xezan përpara. Po, pra. Faleminderit prezencën në studio. Mirë, ky është paneli. Atëherë un bëra një shtrim argumentash në fakt dhe fola nëse të rinjt shqiptar në lirinë e mendimit dhe të veprimit janë dhe qëndrojnë, pra ajo që konsiderohet liri mendimi është dhe liri veprimi, se dëgjojmë gjithmonë kur zihen me prindrit, është e drejta ime, kështu mendoj unë, dhe po shkojmë nga dhoma tjetër, dhe ka mundësi që mos të hapesh më derën fare sot. To dëgjojnë e për palate, kështu, në basë orës 10, kur fillon karantina.
Nëse ka karantinë, se nuk e di tani. Po karantina është... Se do ta diskutojmë edhe këtë pjesën e lirisë. Ti e hap si Borës? Po me që është e re, pse jo, ta mikpresim. Aha, okej, okay, dakord. Me që je e re, po të mikpresim atë. Po, u duk, në fakt. Nëse jo, nëse e re, se do më jash. Okej, dakord. Gati si vogël. Mi një duar trokitje për këtë mbëlsirë. Sa i ëmbël. Ashtu e mendon dhe ashtu e thot. Okej. Okay. Vjen të mendoj me paratë e tij, me rritjen e që personi ka pasur, me zhvillimin e tij mendor. Kjo varet nga mosha, kjo varet nga çfarë ke lexuar, kjo varet nga shumë aspekte njerëzore. Nëse liria e veprimit pastaj aty ndalon pak. Pse? Liria e veprimit, ti mund të bësh çfarë të duash deri në momentin që ti nuk cënon të drejtat e tjetrit. Në momentin që ti je. Dhe ti mendon se njerëzit ndalojnë dhe nuk cënojnë? Jo. Këtu pra, këtë duhet të Parimisht qëndron, po praktikisht jo. Jam shumë i sigurt që nëse kemi diçka që ne si shoqëri e bëjmë shpesh, është të mos respektojmë kufit, mos më keqësh mos vendosim fare kufi. Duhet kuptojmë një gjë, që liria e mendimit është liri personale, është liri individuale. Çdo kush është i lirë të mendojë. Por ndërmjet lirisë së mendimit dhe lirisë së veprimit qëndron fusha e ndërmjetme liria e të shprehurit, që gjithashtu për mua mbart një rol gjithashtu të rëndësishëm dhe duhet përmendur. Liria e të shprehurit, po t'i vendosim në një shkallë censure, si formë e shkallëzimit të kësaj, po çdo të qëndroj liria e të menduarit, është një liria absolute, individuale e gjithkujt, më pas dhe liria e të shprehurit që të cënohet deri diku, dhe për mua liria e veprimit është liria më e shtypur nga të gjitha aspektet e saj. Dhe pse them këtë gjë? Sepse ne jemi në një shoqëri ku shpesh herë opresohemi, shtypemi për të vepruar ndaj asaj çfarë ne mendojmë. Shembuj ka pafund, po ndoja ta lidhja pak me një parantezë që bëri Ladi në hapjen e emisionit, që ishte me moshën 18 vjeçare dhe lidhje me pjekurinë. Nuk dëgjohesh, kemi problem me mikrofonin. Tani kjo është një gjë që duhet rregulluar se në televizion. Okej, është e nevojshme ta përsërisë nga e para? Po, duhet ta përsërisë. Okej, edhe një herë. Dhe duhet rregulluar këtë çështje. nuk e di pse, po ju lutem. Se është diçka që është përsëritur në fundi dhe dëmton edhe vetë emisionin. Atëherë, siç po thoja, liria e mendimit për mua është liri personale që e ka... Jepja se ti nuk pasi probleme mikrofonit, ka probleme si bora. Okay. Po më pas keni dëgjuar, pra. Po, jepi, okej. Okay. Vazhdo, si bora të në bashkë me bora. Eci. Të vazhdoj të kujtash. Po, lutëm. Okej, po thoja të 18 vjeçari që është konceptuar dhe abuzohet shpesh me faktin që tani e i rritur, ti mund të bësh çfarë të duash ose nuk e di se si e koncepton shoqëria jonë dhe abuzohet shpesh me këtë ideologjinë e 18 vjeçarit. Për mua 18 vjeçari është vetëm një pjekuri ligjore, që do thotë që ti merr disa përgjegjësi ligjore përsipër, por nuk është e rrjedhur domosdoshmërisht me pjekurinë psikologjike, akademike ose çfarë lloj përvojë që ti mund të kesh pasur në jetë. Unë personalisht njoh 18 vjeçar që me mentalitetin e tuaj vjen keq ta them mund të jenë 14, po njoh edhe 15-16 vjeçar që kanë pjekurinë e një të rriturit. Kështu që për mua më duket shumë absurde të klasifikosh individët dhe aftësitë e tyre ose rolin, rëndësinë e tyre në shoqëri në bazë të moshës që ato kanë, por fatkeqësisht ndodh. Jam shumë dakord me mendimin e Egnaldit, pasi pjekuria është një proces i vazhdueshëm, nuk është se ka një moshë të caktuar që unë këtu në këtë moshë jam i pjekur, edhe çdo gjë tjetër e bëj me vedije shumë të plotë, me mendje shumë të plot, por mendoj se është një proces shumë i vazhdueshëm, fillon që në vegjëli dhe pasohet deri ku njeriu vdes. Është një proces shumë i vazhdueshëm, ka shumë për të mësuar, nuk është diçka që ndalon këtu. Okej, këtu jam unë dhe kam mësuar shumë gjëra, është diçka shumë e gjatë. Si Bora, më qënëse e përbal, edhe kuptoni një gjë në televizion, kur jetë dakord me mimo se thuaj, se sërse thuaj në gjë madhe. Në që se ti thuaj që ti mund të veprosh dhe ke lirin që lirin e të vepruarit, edhe pse ti duke u bazuar tek nuk jam i pjekur akoma dhe unë kam gabuar, jam akoma i vogël, kjo është një nga shprehjet që përdorim. Ska gjë se ky është i vogël do të rritet. Ka të drejtë, po kush është ai që thotë, "Më fal, kam gabuar, jam i vogël." Ja shumë të pak pra, ta njerëz që e kanë. Duhet ta mësosh. Jo, jo, nuk e dija, nuk e. Okej, si po nuk e dija, do të thotë jam i vogël. Kjo është justifikim. Po pra, dhe këtë duhet ta mësosh. Ka bëmi justifikim. Kjo është justifikojmë gabimin. Kush ka mendime ulet kë zona e ndër. Po kemi kohë akoma. Ne në moshën 18 vjeç, nuk nis vetëm sepse ne bëjmë 18 vjeç dhe arritim atë kufirin ton për të qenë të pavarur. Kjo gjë duhet që ne
ta mësojmë disa vite radhazin që ne kur të jemi 18 vjeç duhet të përgatitemi që tani të dalim gjërave ballë. Kjo është një gjë që ne nuk e bëjmë dhe ne vetë vetes tonë nuk ja sjellim këtë gjë, jo më të ushqyer që duhet nga prindrit, nga shkolla, nga familja për të bërë të përgjegjshëm. Që në momentin që ne nuk e ndjejmë këtë gjë tek vetja jon apo tek karakteri jon për të marrë përgjegjësitë tona, ne edhe sot mund të lëmë shumë përgjegjësi që nga më të voglat pa i bërë. Po, të gjitha këto rregullimi rafti duhet të fillojnë me të... E para gjë që duhet të mësojnë prindi fëmijës është të thotë më fal. Të thotë më fal, të pranoj gabimin dhe të jetë përgjegjës për atë që ka bërë, sepse ti ke shumë 26 vjeçar. Ka bërë pas edhe me shfrytëzimin e dim shumë. Që akoma nuk din të thonë më fal, nuk din ta pranoj gabimin. E dashur Sibora, ti mendon se më shumë të rinj që janë idealist kanë liri mendimi dhe liri veprimi më të përafruar apo ata që janë pragmatik? Unë mendoj që liria e veprimit dhe sidomos kjo gjenerata e re ka marrë një lloj njohje dhe është rritur shumë mendërisht, sidomos gjatë kohës së pandemisë, sepse kanë parë dhe kanë liria e veprimit. Jo, liria e shprehjes dhe e mendimit. Është rritur gjatë pandemisë? Okej. Kanë përshtatur, sepse ka pasur një lloj rritje shumë më të ndryshuar nga juve. Personalisht, për mendimin tim, liria e të shprehurit mendimit është ndrydhur më shumë nga situata pandemike që ne gjithë kemi kaluar. Kjo më çon edhe tek ajo që doja të thoja përpara se të fliste pjesa tjetër e panelit për zgjeruar pak më shumë edhe debatin. Më pëlqeu shumë ajo që ti përmende kur po bëje hyrjen e prezantimit. Dëgjova shumë ide, ishin goxha të mira për sa i përket jemi të lirë ne të veprojmë deri në momentin që i cekim interesat personave të tjerë. Me çfarë do ta paralelizoja unë është liri e veprimit, nuk është vetëm ne duhet të pyesim vetëm, a duam ne të rinjt të veprojmë? Pastaj të shohim nëse veprimi jon cënon apo jo të tjerët. Kjo kalon te pasiviteti apo aktiviteti i adoleshentëve. Është problematik goxha e madhe që okay, ne veprojmë dhe ai cekim ne interesat apo ide të tjerëve me ato që veprojmë. A duam ne të veprojmë? Një pjesë e madhe e të rinjve nuk do të veprojë. Më vjen shumë keq që e them, nuk është vetëm rinia shqiptare, sepse e kemi folur shumë herë dhe themi, o bobo, rinia shqiptare është pasive, jo. Është gjithë rinia mbarë kombëtare, mbarë internacionale që është pasive. Pse çfarë kanë sjell këtë, çfarë komponentësh ndikojnë te kjo? Situata pandemike është një ndër to. Dhe unë jam komplet dak... Ladi, unë mendoj që përveç më falë, Diora, përveç faktit që nuk ka një motivim për të lëvizur dhe për të bërë diçka, ne kemi një gjë akoma më të keqe që mendoj unë. Para gjykimi dhe shtypja e mendimit. Unë mendoj personalisht që ne as liri mendimi nuk kemi, ne kemi frikë të mendojmë, sepse direkt mendojmë se do na paraqyjojnë për mendimet tona. Ne sa të harim të shprehim. Sekond, gjë ka pak e. Liria e mendimit është thjesht diçka që mbetet në mendjen tonë dhe kemi shumë frikë ta shprehim. Jo, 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 ne ka marrë lirinë e mendimit dhe ne mendojmë si mendojnë tjerët, nuk mendojmë si duam. Sekond, ka vetëm me çështje që nuk mund ta shprehim dot. Ato janë pasojat e komplet. Kush dëshiron të ndryry zona e nxehtësh e lirë, okay? Ka paraqyjimit dhe shtypjes ka shohet. Unë jam dakord për pjesën e paraqyjimit dhe për pjesën që ne kemi frikë të mendojmë, por kjo nuk do thënë që liria e mendimit dhe liria e të shprehurit është cënuar deri në atë pikë, sepse secili nga ne me një person të afërm ose me një person tjetër e shpreh atë, nuk e shpreh me ty ose nuk e shpreh me dikë tjetër, po ama e shpreh. A mbart pesh ajo fjala që ke shprehur ti te vendi që ke shprehur? Po mbart. Pasi ajo fjala reagim negativ ç'ndodh, ajo nuk flet më kurr. Për mendimin fjala e qisë, po pra, fjala e qisë secilit nga ne mbart shumë pesh. Jo, në vendin ku hidhet, ku duhet të hidhet, nuk mbart pesh. Ato që ti të thuash që shikoj se ky paraqykimi që më tha mua atje. Atëherë më thuaj një shembull ku fjala jote mbart pesh shumë të madhe. Një shembull mund të marrësh një shembull banal, një shembull nga jeta e përditshme, ku fjala e një të riu mbart një pesh shumë të madhe, dëgjohet dhe merret një aksion. Nëse fjala e një të riu bashkohet me fjalën e një të riu tjetër, ajo mbart shumë pesh. Ky është problemi që nuk bashkohet me fjalën e një të riu. Është bë ky një herë, sa bën një ide, sa merr një nisëm, do të bësh diçka. Komenti i parë që thotë, ja u bë ky, u bë dhe ky. Okej, Diora. Edhe nëse do të dish se nuk ka cënuar gjë këtë që e ka thënë ky. Jo, jo, këtu është cënuar, jo, një sekond. Tani timi pa realizëm. Ka shumë njerëz. Nëse ne gjykojmë dhe objektivizohemi në këtë mënyrë, pra ne bullizojmë që na hapin e parë, natyrisht njerëzit nuk do bashkohen. Por kam idenë se edhe kjo ideja dhe tradita që ne vetëm gjykojmë, kjo na bën të futemi brenda një mendimi absurd vet ndoshta. Dhe prandaj nuk gjykojmë në mënyrë të përbashkët. Pra pyetja është atëherë, tek liria e mendimit, ne kemi mundësi të gjykojmë në mënyrë të përbashkët
A dhe të veprojmë në mënyrë të përbashkët, se këtu shoh që ka problem. Kam idenë apo? Jo, nuk është e drejtë as kujt të gjykojë. Të gjykojmë bashkë, kurse për të vepruar. Jo, jo, të gjykosh dhe të veprosh bashkë. Shikon. Po. Si bora mfal, nuk është e drejtë as kujt të gjykojë, por shumica gjykojnë. Pikërisht. Nuk është se nuk gjykohet. Gjykimi i mendimit është shumë i hap për hapur sot në brezin ton. Po pra, po, po është shumë e vërtetë kjo, por e para ti je personi vet i pari që e gjykon veten. Dhe kur ti mëson, dhe kur ti mëson që të gjykosh veten dhe të arrisësh veten me parajgjykimin që ti jep vetes, por jo për keq, sepse ne harrojmë, kemi dy lloje parajgjykimesh. Kemi parajgjykim që ty të lëndon, po kemi edhe gjykim që ty të mëson. Atëherë ti e ndan me fikto, kjo nuk ndahet me fikto. Nuk ndahet. Parajgjykimi është parajgjykim. Se si e perceptoj unë pastaj, ajo është pjesë e karakterit tim human. Po pra, po jo duhet ta mësoj me soi. Duke qenë të gjithë, nuk është diçka që aftë të shitje mëson me libër para, sot mësova se të reagojnë nga është gjë humane, është gjë natyrshme që vjen tek individi si pasojë faktorëve të ndryshëm të brendshëm, jo të jashtëm. Pra, si e perceptoj unë paragjykimin nga X person, ajo është komplet prej meje dhe është komplet detyra ime. Po. Si e perceptoj unë një paragjykim nga një njeri, unë e perceptoj ndryshe. Djali e percepton ndryshe. Ndoshta ai lëndohet, unë nuk lëndohem sepse kam natyrën më të qartë. Ndoshta karakteri im, në thonjza unë, hipotetikisht, është më i fort, dikush tjetër lëndohet, është më emocional. Ti nuk mund të ndash me thikë se kush lëndohet dhe kush nuk lëndohet dhe e merr si pjesë force këtë. Okej, okay, në momentin që ti e merr parajgjykimin, aq të ndje dhe ndje dhe po merret. Nuk është se e ke në dorë, nuk është që parajgjykimi ka ndryshuar karakterin. E ke shumë në dorë, e ke në dorë, sepse në momentin që ti e dëgjon tjetrin dhe thua, "Oh, po mua ky person nuk më intereson." E ke aq ki. Po ka njerëz që intereson. Ka njerëz që intereson. Ore ka ndryshuar historinë e botës. Ti nuk mund të thuash që parajgjykimi dhe mendimi i shoqërisë nuk ndikon tek unë. Ndikon dhe ndikon që ç'ke me të. Ndoshta nuk ndikon tek ti sepse ti ndoshta je një karakter shumë i fortë, edhe kjo në fakt po ta marrësh gjatë ka dhe kritika me forcë, po. Dhe kritika, ti ndoshta nuk ke kritika në masë, po, po jo kritika ka një problem. Po varet, më vjen kritika një personi, mund të jetë çfarë personi pa kritika. Ka, madje mund të një person që ti e ke shumë të afërm dhe është një mënyrë që godet direkt ngjorin tënde emocionale, nuk ka lidhje kritika në masë. Po, por ne mund të themi që dhe kritika të rrit. Sepse ka kritika, po jam para kritika. Nuk jam kundër, jo në shpresën e rast. Kritika në parajgjykimin, nuk ka asnjë sekond ide. Po ngatrohen kritika në parajgjykimin. Tani, kritika në thelb, në vetvete është konstruktive dhe nuk ka si qëllim që të bëjë ty të ndihesh keq. Mendoj parajgjykimi kategori logjike është tani, se nuk është një kategori që ekziston. Ladi, parajgjykimi. Mund të ketë, po kategori logjike është në filozofi, është e sigurt. Po, okay. Po nuk është në aspekt. Nuk është në sensin e kritikës, vjen si bullizim për te tjetri. Nuk vjen si kritik. Po si nëse vjen si bullizim. Vjen si bullizim. Si bullizim. Atëherë Olazi, kjo është tani një term i vendosur pak ndryshe. Po ki parasysh vend edhe një gjë, bullizimi në vetvete shtym për masa ndryshuese. Ladi kritika. Do të thonë ndonjëherë bullizimi tregon disa të vërteta që që janë të pak në rast, vetëm dim shumë rast. Tani, nëse mund të thotë, e ke jo, se kështu ka të bëjë me se ky është një problem shumë i madh midis brezave përgjithsisht. Për çdo gjë thon na bullizuan. Tani është futur edhe kjo çështja e gjenderit përgjithsisht, po bën deklarata seksiste, maksiste, si quhen, maskiliste, edhe çdo njeri s'flet. Se s'duhet të flasi. Nuk ka të bëj dhe, jo, ka të bëj, ka të bëj. Ka të bëj deri diku aty ku nuk e cënon tjetrin. Një sekond, një sekond. Kam idenë që bullizimi në vetvete nuk po flas për bullizim të drejtë për drejtë, nuk është normale. Po bullizimi në vetvete tregon disa të vërteta, pavarësisht se ne e mendojmë kështu. Gjithsesi, nëse ju e mendoni që bullizimi nuk tregon të vërteta, është okay. Nëse mund ta kthej pak që nga fillimi tek pjesa e lirë. Po parajgjykimi është deduksion logjik. A duam ne që ta dimë këtë gjithsesi, rast Lidhja nga ana Teja. Kush e ka thënë? Desha diçka të them. Atëherë bullizimi vërtet mund t'tregoj disa të vërteta, po tregon disa të vërteta. Po tregon, por dhe mund të lëndoj shumë njerëz. Dhe kritika dhe bullizimi janë, mendoj për mendimin tim, janë dy gjëra të ndryshme. Sepse kritika... Sa nuk kupton me bullizim, ma shpjegon të bullizimi është një dhunë verbale, psikologjike, ndaj një personi që e bën të ndihet keq. Kurse kritika... Po sa erim ndihet keq?
Po një sekond, kritika dhe këshilla ne na ndihmojnë të bëjmë më mirë dhe nuk përmendimin tim nuk quhet bullizëm, janë dy gjëra të ndryshme. Ne kemi kur vajta një fshat në zonë mua. Hajde mos e di ti atë shkollën ku s'em thon shumë ta japin ty, ta japin. Shikoj, ti e thoshin çdo ditë, më kupton tani. Më fal, ti kritikosh më thon të dallosh diçka. Problemi jo nis këtu, që ne dallojmë diçka por nuk dim ta shprehim. Edhe bullizmi, vënë pa. Kritika kur kalon edhe bullizmi. Oladi të thuash që bullizmi mbahet një sekondë nuk dëgjohet, jam i sigurt që një sekakofoni. Edhe bullizmi, më fal se kisha nisur. Të thuash që bullizmi mbahet një të vërtetë, i thua të gjithë të bullizuarve, që ju që jeni ndjerë të bullizuar, keni të drejtë të ndiheni ashtu sepse ashtu është e vërteta juaj. Jo të ndiheni të bullizuar. Jo, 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 nuk. Sepërderisa thuash që bullizmi mbahet një të vërtetë. Të mbahet të vërtetë thash, në vetvete, po ta sjellësh. A duhet bullizimi një sekondë? Njerëzit janë shumë se bullizimi vetë vjen në fakt. Njerëzit janë shumë të konfuzuar. Bullizimin tani mos e merrni në një sekondë. Bullizimi vetë vën në pa gabimet dhe pikat e dobta të një personi dhe vetë bullizimi ka një pjesë kritike brenda, ka një pjesë parajgjykimi. Po pra ka një mas. Po pra ka një rritje, tani, tani, një sekundë, një sekundë. Parajgjykimi është fillimi i bullizimit dhe kalimi i zila pa shkutë. Ja, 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 dëgjoj, dëgjoj se bullizoj pjesën atë, ja. Ajo zilja ta Diora, një sekundë. Jo, kjo është tjeshtë dëshira ime pa kufishme për pushtet, absolut. Gjë duhet trafizi atë për... Ose është... Për pushtetin absolut të Diorës. Është liria jote e plot që ti të flasësh çfarë mendon ti, por është deliria atyre të dëgjohen dhe të flasin ato. Unë nuk mohova lirinë të tani në momentin. Jo, ti e mohove. Çfarë thash? Në momentin që jo, jo. Zilja. Okej. Loj fjalë shumë. Jo, nuk pse bën vetëm ajo të po bëjmë të gjithë, po ta marrësh ashtu. Unë thash Zilja po kesh për dorë. Ti po flasim të gjithë, jo vetëm ajo. Mund të merret që nuk po bie shumë. Ndoshta unë atë doja të thoja, ti nuk e di. Unë nuk thash pse po e përdorin Zilja apo okay, po okay, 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 nuk kish përdora. Si Bora. Ndoshta unë e kisha që ju duhet i bini më shumë Zilës, ju nuk e dini këtë. Okay, mirë se i bini më shumë. Jo, mirë. Au jem. Të vazhdoj? E gjithë drejta është tek ju. Okej, shumë faleminderit. Lutem, edhe shumë faleminderit për prezencën në studio. Okej. Tani janë këto momente të kështu që do bëjmë pak edhe kështu tani. Unë jam Majda, që ta nisim. Si e ke emrin? Majda, me J. Majda, okej. Ta gëzosh. Po flisnim për bullizimin, u than shumë, unë mendoj, mendimin personal është që bullizimi ka të bëjë me konfidencën. U than që çdo gjë këtu bëhet për bullizimin. Çke Drin? Drini foli gjithçka që unë doja ta thoja. Fytyra e Drinit ishte çke Drini, faleminderit. Është mendimi personal, Drin, nuk e di. Jo, patjetër. Unë jam dakord me mendimin të personal. Do të thotë Drin, është kontroversial. Lutem. Okej, Majda. Okej. Je okej. Okej. Bullizimi ka të bëjë me konfidencën sepse secili prej nesh, siç e thënë si Bora, u tha edhe vajza para, ose nuk më fal se nuk e mbaj më emrin. Diora. Diora, okay. U tha që ne ndihemi keq kur na bëjnë kritika dhe bullizime nga më të ndryshmet. Unë mendoj që secili prej nesh ndërtohet që në vogëli, që në fëmijëri, ndërtohet në një mënyrë të caktuar që neve krijojmë një sistem që na mbron drejt kritikave dhe bullizmave. Është drejt, në fakt. Okej. Po kjo është një fjalë tjetër që na ka thënë. Jo, ka drejt, ka drejt. U mendoj se ka drejt. Duart e mia nuk po trokiten në këtë moment. Po mos e trokash, të tjera këto. Mos e trokit. Majda, po ajta. Majda, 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 një sekond. Jemi Majda, vazhdo atë. Okej, më fal. Jo, jo, po do të nisë diçka. Kjo nuk un jam Edea edhe ne që të prezantojmë do të thotë diçka. Shiko. Un kam parë shumë raste bullizmi, se të gjithë kemi qenë në shkolla dhe është kontakti i parë ku ne bullizohemi. Kam parë raste që dikush është ulur në bank të fundit në Terezinën vetë dhe dikush është se një fare hyn aty, hap derën, ai thotë fillon e shanë, ku të duni plas në i libër, në i fatore, fytyrës. Mund të më tregosh ku qëndron konfidenca që ai person i dha tjetër, që ai ta trajton në atë lloj mënyre? Konfidenca që qëndron tek ai personi tjetër. Ai ka konfidencë ashtu është rritur, ndoshta ashtu po ka qenë në një konfidencë. Tjetri duhet të ketë konfidencë që t'ia kthej dhe t'ia kthej me të njëjtën monedë nëse duhet. Jo, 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 tani, tani, gabimi, gabimi, është fakti. A mund të flas pak? A mund të flas pak? Falë të them diçka, po ti kthehet me të. Po një sekond, a e pyetjen ti? A mund të flas tani? Faleminderit. Po, më lë. Po të dëgjoj. Një sekond. Po kam mendimin tim. A ka mundësi? A je me të mendimin ide? Ka mundësi studio. Okej, një sekond. Ku do ja ka rrit plastike? Më fal, të lutem. Ajla, ajla. Ajla, ajla. Faleminderit. Jo, ajla.
Ajla e ka personin mbrapa. Tani do vini mua ta moderoj apo se jemi bërë gjithë si kështu vend që duhet bullizojmë njëri tjetrin. Në qoftë se jo, një sekond. Wait, një sekond. Lutem. Ju lutem kur dikush flet, fjala respektohet. Në të mirë apo në të keqe. Liderët kanë treguar që kanë çuar kombin në rrëpir dhe gjithë kombi ka shkuar mbrapa tyre, duke qenë në liri të plotë edhe mendimi dhe veprimi ose me masa restrikse, masa kufizuese. Tani këtu jemi në një studio televizive, të gjithë kanë mendimin e tyre. Majta vazhdoi këtu dhe? Okej, bëri ideja. Jesh shumë welcome. Ideja. Me ideja. Atëherë, po e vë veten në vendin e pyetjes që bëra. Në qoftë se mua do më kishte ndodhur kjo gjë. Unë personalisht do kisha replikuar me të njëjtën monedë që ti tregoj atij personit tjetër. Nuk është çështje personale. Po një sekond të flas, a mund të mbaroj? Po flas. Çu ka mënyrë të folurit? Okej, po ne dua kastanë. Po më ndërpresin çdo 3 sekonda. Egnan. Është qort normale. Okej, zëri nuk ngrihet në studio televizion. Nuk po ngri zërin, çu ka tani? Jo, e keni ju gabim. Se ka Majda gabim. Unë që administroj dhe shikoj procesin nga jashtë nuk e ka gabim. Lutem përfundoj. Okay. Edhe ju lutem mos ndërhyni. Askush duhet ndërhyrë. Ju jeni shumë të respektuar se keni ardhur nga një sezon televiziv dhe natyrisht disa gjëra edhe mësohen dhe modifikohen rrugës, po edhe ju keni qenë në, domethënë, ideja është ne duhet ta fusim veten në kputën e teatrit. Duke mos e futur në kputën e teatrit, bullizojmë. Majta okay, fjalash. Faleminderit. Siç po ja thoja, po ja ktheja përgjigjen, un personalisht po e kthej nanën time, po e marr shembull. Okej. Okay. Vetëm kisha... relakso. Po, jam se e pashë të vunë. Jo, as pak, lutam, duhet më shumë që të më vënë. Okej. Duhet që të replikosh dhe kjo gjë bëhet vetëm nëse ke konfidencë. Okej, okay, e kuptova. Nuk mund të një person tjetër të replikoj kur ai ndjen keq për veten. Po ka dhe persona të tjerë që nuk kanë konfidencë. Po duhet ta krijojnë. Konfidenca krijohet. Tani mund të flas Ladje, kam lejen. Unë këtë po shpjegoj fare. Nëse Okej, të dëgjojmë çfarë kanë pak debatin. Mirë, dhe vazhdo. Jepi dhe. Okej. Fillimisht. Po prapë vetëm me radhë. Ktu ne nuk kemi për të folur për veten tonë, por për të përfaqësuar një grup mosh të caktuar të rinjsh të vendit tonë. Patjetër. E para. E dyta. Nuk mund të ndryshojmë dhe nuk mund të flasim këtu të ndryshosh natyrën humane të njerëzit, vetëm sepse një individ ka atë lloj natyre. Ky është bullizëm. Qartë. Dhe do të lutesha shumë që vajza ta përmbante pak tonin e zërit, edhe ne jemi të gjithë. Okay, jo, s'ka problem, kjo është liria ime e mendimit dhe të shprehur. Po, po, liria e mendimit. një sekond. Liria e mendimit, jo, një sekond. Një sekond, ju lutem. Ju lutem, Ajla. Ka mundësi një sekond, jemi sulu. Ka mundësi të shkojmë reklama, ju lutem. Ndërpresim transmetimin. Kalojmë reklama këtu. Ndërpresim transmetimin. Jemi rikthyer në studio nderuar teleshikues drejt për së drejti në RTS Tre në këtë transmetim të drejt për drejt televiziv. Natyrisht kishim një moment tensioni edhe duhet parë natyrisht edhe në prospektin edhe të moshës. Mirë, kemi një ndryshim të vogël në tek zona e nxehtë. Në fakt përpara se të shkoja në disa statistika, lexova diçka interesante që kishte të bënte pikërisht me moshën, por gjithashtu edhe me punësimin. Dhe dua ta çoj pak në një këndvështrim tjetër të gjithë bisedën televizive, duke e mbyllur atë kapitull dhe duke uruar që mos kemi debate që ndërpresin kohën televizive, që është një kohë e cila i dedikohet publikut, është për publikun dhe publiku duhet marrë më të mirën e saj. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar nga kushdo që bëhet pjesë e një studio televizive. Më së shumti i dashur si Bora, të rinjtë e ditëve të sotme rriten dhe edukohen në mënyrë të tillë që të qëndrojnë me këmbët e tyre të palëkundur që herët në jetë. Është e vërtetë kjo apo nuk është e vërtetë kjo? Kjo është një studim më global, që të jemi të sigurt. Në Shqipëri? Nuk është, nuk i referohet, nuk ja, natyrisht, nuk i referohet. Në Shqipëri? Nuk i referohet. Okej. Okay. Nëse flasim për globalitet, aprovoj, sepse ne rritemi me një lloj
prindit më saft, e rrisin fëmijën duke i mësuar të drejtat, liritë dhe pjesën që si duhet rritesh, si duhet sillesh, cilat janë kufijt. Ne duhet kuptojmë që liria është deri në pikën që ti njeh kufijtë tua. Kur ti nuk njeh kufirin, nuk është më liri. Ti abuzon, kthehet para gjykim dhe deri në policë. Shikoj, por në fakt më së shumti të rinjtë ditëve të sotme rriten dhe edukohen në mënyrë të tillë që të qëndrojnë me këmbët e tyre të palëkundur që herët në jetë, ka të bëjë në fakt, po, Diora, vetëm një sekundë, do ta përfundoj për etikë televizive, me që prekëm, cekëm më parë. Ka të bëjë, më së shumti, pikërisht me këtë të drejtën e mendimit dhe të veprimit. Apo ja? Po, dhe në momentin që ky person mësohet, që shiko se unë mendimi im nuk duhet të varet kur nga të far tjetëri mua më paraqykon ose më kritikon, në këtë moment, ai person ka mendimin e vetë dhe ka të drejtën e plot ta shprehi këtë. Dhe kjo është pjesa e palëkundura. Në momentin që ky e di. Atëherë flitet për të rinjtë të cilët shumë herët mendimin e lirë dhe veprimin e edukojnë si stimul, apo jo? E edukojnë si stimul që në momentin që frindi. Se ne pandaj po debatonim që këtu në këtë vend është pak më ndryshe. Po, sepse këtu frindi. Gjithçka derivoi nga ajo që unë thash, kur bullojmë këtu në vërtetë. Nuk është se flasin me fëmijët, nuk është se i fusin ato në muhabete, ose në diskutime familjare, ku ti merre mendimi. Jo, ja, se s'ka fol. Për se do ta thosha këtë pjesë. Ne do shkojmë këtu dia. Nuk flas, domethënë nuk flas me raste të përgjithësuar, po për po flas për vete. U mua gjithmonë më është marrë mendimi. Po dhe mua, po jo shumicës. Jo shumicës. U edhe mua, mamaja ime me mua më ka rritur, unë që u kam qenë e vogël, më fliste për biologji, për kimi, më merte të diskutime. Por jo shumicës. Kjo është në Lorientit, ajo që është në njërë. Po jo shumicës. Po mirë, po kjo vajtë nga... Për t'ju bazuar edhe temës. Po, Dira. Një shprehje e cila më pëlqeu dhe fatkeqësisht do doja ta kundërshtoja. Të edukosh një të ri që të qëndrojë në këmbët e tij të palëvizur, i palëvizur herët, është një tentativë dështuar një sistemi të kalbur. Pse? Tash për sa herët po flasim? Çfarë? Për sa herët e ke fjalën? Flasim për tani. Që 17 vjeç e ke? 18 vjeç. Po mirë, tani një sekondë. Fillimet e adoleshencës. Po flet për këtë gjeneratë apo jo? Po këtë gjeneratë. Se po të gjeneratë, po të shkojmë para 50-60 vitesh, 17 vjeç partohej, kishte dy fëmijë. Se bërë dasmën ishtë. Shiko, historia ka ndryshuar shumë, për shumë pak vite. Pa tjetër, pa tjetër. Dekadët kanë sjellë, naturisht. Pikërisht. Dhe ajo që unë doja të thoja ishte që brezi jonë nuk është mësuar që në kohë të hershme të qëndroj i palëvizur. Që në sistemin tonë arsimor, ne kemi një kurikul të gatshme, që na jep ne çdo informacion të gatshëm, dhe na bën në një farë mënyre rob të këtij sistemi, ku do vetëm punëtor nga 9 to 5, i thojnë në Amerikë, dhe nuk do... Sistemi bazuar, fetorar. Dhe nuk do mendje të reja, që si e një inovacion, ndoshta janë aq të pak të ato mundje, sa që... Çfarë? Do të shkosh në Amerikë apo jo? Unë do të studioj në Amerikë, po jo për të patur një punë 9 to 5. Unë do të bëj 5 mëngjesit me 2 të darkës, sepse do bëjmë avokate. Është një ndër punët më të lodhshme në sistemin amerikan, për shkak të vitit me Dean aty. Të vitë unë. Po shqiptarët vinë për çeft aty unë me Dean. Është kjo shoqëria jon tani, deri në një pjesë ta aprovoj mendimin tënd, po, por desha të shtoja vetëm këtë gjë që shoqëria jonë është aq toksike sa nuk i pranon këto kokat që mendrojnë ndryshe. Kjo është ideja. Kjo është shoqëria jonë, jo vetëm që nuk i pranon, por do t'i bëj si turma. Kur ti shkon në një shkollë, në një shoqëri, në një rreth ku niveli është i ulët dhe ti pretendon për një nivel më të lartë. Kjo shoqëri dhe ky rreth që ti të rrethon, jo vetëm që nuk mundohet të bëhet sa ty, por mundon të ndyjë ty dhe të ulë ty niveli. Dhe në momentin që ti, si ka mundësi, okay, vetëm një sekondë Sibora, edhe Diora, për të sqaruar një gjëre. Se ka mundësi që ne jetojmë dhe temi në këtë lloj bullizmi, se ky është bullizëm tani intelektuali pastër, jo nga ato që thash unë, se ato që thash unë ishin. Ku më thoshin sa ishin ndosh je dhe unë me këtë proaktivitet e thash, po u mor komplet tjetër domethënë. Pesha e trupit relative, varet se si e shikon njëri. Po çrë relative tani. Se mund ta shikosh la diu mund të them që ti je i dobët. Shiko, mund ta shikosh edhe kështu. Po të bëj një padijë, si duket lavi se të tuaj është tjetër, po e përshkruaj numër fiks. Po, mund ta shikosh edhe kështu. Kemë vend, kemë shumë vend për të dhënë dashuri. Jo. Ideja është këtu që, meqense folëm për këtë pjesën dhe tham që kemi pak të bullizimin intelektual. Po si ka mundësi që
kjo ndonjëherë kjo na shtyn të mësojmë më shumë apo është sistemi jon më i fortë që kur shkojmë jashtë studentët shqiptarë kanë kaluar. Secili nga ne ka ego. Po mos i mathë të rëndë. Secili nga ne ka ego. Po mirë, kush e shtyn të? Ky lloj bullizmi e shtyn të gjë? Po. Bullizmi që të ty të shtyn ego. Jo, jo, për mua, nuk ka shumë të drejt. Bullizmi që ty të shtyn ego dhe t'i ndez ato fitilat. Do, është ta? Që nga dhe për teatr. E di si bërë? Kje shumë plastik, e? Bravo. Do t'a kesh kuptuar shumë nga dëshira ime zjarë për patu në dorë zile që mua... Më shtyn të rritem akademikisht dëshira. Ti duke që e perandorake që nga mënyra se si i lyen sytë. Në momentin që me një kolegjinë kam qenë. Nëse keni parë sezonin e kaluar të nderuar teleshikues të dimensionit 4, un jam Kleopatra. Në momentin që një person me të vërtetë dhe këtu formohet karakteri i fortë, me të vërtetë dëshiron diçka. Dhe kjo e lidh pak dhe me të dieshmen. Do shtymë disa të drejta, disa liri. Po, do të lidh pak dhe me të dieshmen, që ishte për pjesën e unicitetit, dhe për shtatshmëris në momentin që ti me të vërtetet do t'i të shka. Dhe në momentin që ti nuk ta ndjen, nuk të intereson fare për të tjerët, ti, jo vetëm që e një karakteri fort, po s'ka burnënë të të shumë. Se mu duke shumë burnesht, tani, pa të burnuar fare. Jo, kjo është e vërtet në fakt. Do shta është gjë mirë apo gjë kishe gjithë njerëzit që kanë atë egoizmin për të arritur sa më lart dhe për ta parë figurën. Po jemi pra kemi një farë egoizmi. Është kjo në shqiptarë, kjo është natyrë shqiptarje, sepse sado të harrish objektivat e tua normal që do të duhet që të. Unë kam idenë që kemi se mi të vendi vogël. Po, diçka të shikosh, të bësh Shqipëria vetë si vend ka nxjerr në pa idhuj dhe dietar në të gjitha fushat, qoftë nga Skënderbeu që njihet në gjithë botën, deri te Nën Tereza që është një. Besoj se njohin gjithë. E njohin. E njohin personin që e do fushën dhe do të vazhdojnë atë fushë, e njeh Skënderbeun, e njeh Nën Terezën dhe i njeh edhe shumë e shumë të tjerë. Okej, një duart trokitë atë. Nuk kam disa mendime tjera, po gjithsesi nuk dua t'ja ul ritmin e lartësisë tonë. Nuk po them që nuk duhet ta lartësojmë veten, por kam idenë që edhe kjo është në atë kuadrin që të keqen mami bëhu më i mirit botës se po ja fut këmshirë. Po në fakt Marin Shpata në emisionin, në sezonin e kaluar, ka thënë një gjithë shumë e mëndë. Nëse ti dëshiron të shikosh si shoqëria ecën, duhet të, you can take care, e tha i, duhet të marrësh, si tu ashtë, duhet të kesh kujdes edhe për këmshirën dhe kura i është në ditë të vështira. Kështu që kjo është tani, prandaj e ktheva tek ajo që tha Sibora. Se duhet ta shikojmë në një proaktivitet pak më ndryshe, mendoj unë. Ne duhet jemi më të thjeshtë, jo, ne duhet jemi më të thjeshtë edhe si kom për të kuptuar, për të respektuar veten tonë, sepse duke lartësuar çdo gjë, njeriu humb nga subsidiariteti. Shikoj, ne fillojmë jetojmë në një botë utopike, pastaj nëse mendojmë që çdo gjë që ne bëjmë është aq e ndritur dhe aq e mirë. Bëhemi egocentrik. Në momentin që hyn egocentrizmi aty, aty nuk është më ego, është çtjetër. Është obsesion. E dëgjoj bisedën? Po, e dëgjova, që u fol. Si të duket, më së shumti, 30 ditëve të sotme, rriten dhe edukohen në mënyrë të tillë që qëndrojnë këmbët e tyre të palëkundur që herët në jetë ti personalisht? Unë personalisht? Po. Mos i bjerë zile, se do ja ujap, tani fjala është të kjo. Okej. Ma dhe do shkojnë që ke paneli këte. Okej, të vazhdoj? Jepi me nda. Atëherë, unë mendoj që edhe po, edhe jo, kam një mendim të dyzuar. Një mendim të dyzuar. Mendoj që neve rritemi dhe shumica prej nesh e kanë që në vogëli, që në fëmirin tonë, e kemi të caktuar në thonjza dhe karakteri jonë shfaqet që 5 vjeç dhe ne dukemi se çfarë do të bëhemi kur të rritemi. Thua që 5 vjeç? Po, që 5 vjeç është vërtetuar. Bëre shqiptarët që 5 vjeç të dim. 5 vjeç mund ta kujtë. Je kur ishte 5 vjeç që do bëhesh presidenti që Balstavës. Jo. Okej. Shikoladi nuk bën një korrigjim shkencor, se shkenca është një fushë me cilën nuk mund të luajmë. Deri në 5 vjeç, 6 vjeç, jam vjedh nga mjedisi, por nuk formon karakter. Dhe fillon të dallojë. Jo, janë tiparet kryesore të personalitetit. Po, po, po nuk është i plotësuar. Ai deri në 6 ka mbledhur nga mjedis, ka mbledhur nga mjedis. Natyrisht, bota është. Është okay, Ignatin? Në momentin që deri në moshën 1-vjeçare, 2-vjeçare, fëmia kopjon dhe ndjek idhullin dhe titullin që i jep prindi. Ai kopjon të gjitha lëvizjet që i mëson prindi. Pas moshës 2-vjeçare në 3-vjeçare, ai njeh dhe
fillon të njohë botën dhe 4-5 vjeç, ai merr karakteristika të shoqërisë që thon vetë, por nuk do më thënë që ai ka krijuar një karakter të plot. Po jo, jo, njeriu është në dinamik, nuk ka vjet, nuk mund ta mbyllë. Se karakteri i plot që se më dolin ta thonin kështu, formohet nuk formohet kur, një person. Vetëm një sekondë. Dhe në gjimnaz, ti nuk e ke një karakter të plot. Një person që mendon që ka formuar karakterin e plot, është i pandryshueshëm për mendimin tim, është njëri i dështuar dhe nuk ka çfarë merr më. Sepse ai nuk pranon të mos e më shoh. Kjo fakt që keni vënë politikë pas herë. Juar janë, keni vënë nuk shkruajn asnjëherë, se po të shkruajnë. Unë jam në të ardhmen, po. Mirë, mbaj parasysh këtë gjë, mos shkruaj, se po shkruajte do ndryshoj historia, do ndryshoj karakteri gjërave, do të kesh deklarata të tjera për kohë të tjera. Patjetër. Shumë mos shkruaj libra. Prandaj fjalimet janë lënë shumë për të folur, sepse nuk janë nuk ka diçka, kur diçka. Tani kam mision e fakt mbledh, se po atëre. Më fal, me fjalën ta shtoj. Si duash, la. Sigal. Po ndërmes që po flasim për fjalën që vet avokat, vet pas po ndërpres. Jepi majta dhe do kalojmë brapa. Thjesht ta zgjeroj pak më shumë. Neve jemi një natyrë në thonjza, bipolare, në këtë lloj moshe, sepse dhe prindrit tan mund ta marrin shembull, na thonë që mos merr vendime që në këtë moshë, sepse duke kaluar mosha dhe vitet, mendimet ndryshojnë dhe rrethi jot mendor hapet dhe zgjerohet. Qartë, qartë, qartë. Okay. Ecim. Ktu ta provoj. Këtu e aprovoj. Dhe në basën do e të shtoj edhe diçka. Këtu e aprovoj plotësisht. Po pse po sa aprovove nuk bë? Jo, e aprovoj shumë dhe më pëlqeu. Më pëlqeu. Jo, mos të vëshën temi bipolar. Jo bipolar, jo të tjerëve dhe këtu. Jo bipolar, nuk më pëlqeu. Jo, jo pjesa e bipolarit, më pëlqeu fakti që kjo tha nuk duhet të marrim mendime. Tash bipolar në thonjza. Okej. Duhet të marrim mendime. Që tani, sepse këto vendime me në të ardhmen varet çfarë ti. Për shembull, ke shumë njerëz që kanë ka shumë mendime që vetë kanë përfunduar. Nitur me mendime të gabuara, nuk ka bën këtu. Se ti nuk mësohesh që i ri të marrësh vendime, kjo të bën ti të pakualifikuar të marrësh vendime në të ardhmen. Jo, jo, kjo është. Kjo është. Jo, jo, varet çfarë mendimesh po flas, një sekond. Dhe varet çfarë mendimesh po flas, një kohë. Ne kim Denada. M'falni që t'i japim kohë. Okej. Unë doja të shtoja diçka në lidhje me temën, jo me bisedën që po bëjmë nga Majda dhe Sibora. Doja të thoja që shpesh ne rritemi duke kaluar përvoja të cilat, pra ne nuk na mësojnë se si të sillemi. Përvojat dhe eksperiencat që ne kalojmë në jetë na ndihmojnë të krijojmë karakterin ton. Pra mësojmë se si ne vetë duhet të kalojmë. Po mësojmë se si ti është me këmbë tokë, është e sigurt. Kemi disa familje shqiptare të cilat dua të ritheksoj që ne jetojmë në një mentalitet. Patjetër. Shumica e njerëzve parajykojnë, nuk janë suportues ndaj fëmijëve të tyre. E tham, pra e tham. Jo, jo. Edhe ndaj fëmijëve thua? Po, po, sepse kam idenë që sakrifikojnë më shumë për fëmijët. Jo, jo, gjithmonë. Jo, gjithmonë. Dakor, dakor. Nëse, jo, jo, e di, e di. Ka interes ndryshe dhe kundra prindërve janë prindërit parë të që e ndalojnë dhe nuk e ndalojnë. Atje, Ladi është një shprehje. Vetë leta ta mbaroj Denada. Domethënë, kemi atëherë nuk janë suportues ndaj fëmijëve të tyre në momentin që fëmia do të bëjë diçka, pra ka një ëndër, ata duan, domethënë kanë ëndrrën e tyre për fëmijën e tyre. Nuk duan. Po shikoj, shpesh harrojnë që fëmia do jetojë jetën e tyre, nuk do jetojnë ata jetën e fëmijës së tyre. E kupton? Okay. A ti po thua që ato po prindjam që të ëndrat e tyre në sirtar ti plotësojnë për fëmijën? Po, gjykim. Jo, më fal. Pak. Tani, nëse ti ke një mendim për fëmijën tënd, po e marrin kështu. Po përgjithësisht prindit gjithmonë do kanë frikë se mos ti mos dështosh, e kupton? Dhe kjo nuk është e padrejtë të lë që mos zhvillohesh, e kupton shumë. Tu desha të kundërshtoja pak, sepse ti mund të mësosh shumë nga gabimet që ka bërë prindi jot dhe të mësosh. Po, po, e di. Po, do ti thot prindi që do të mësoj. Po, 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 pra, kam përshtypjen që këtë donte të thoshte edhe vajza. Por unë do ta korrigjoja në faktin, më fal, Denada. S'ke faj, duhet vëmë emra. Duhet ta buxhetojmë emisionin, po. Këtë do ta kundërshtoja vetëm. Në institucionet gjys publike, gjys shtetërore, buxhetimet janë gjëja më jo e ti. Doja ta korrigjoja vetëm në faktin që më mirë. Pjesa e shembullit nuk merret si paragjykim nga prindi kundrejt fëmijës. Çfarë do të thoja unë që është paragjykim, është vendosja e kornizave apo e kapacitetit të fëmijës nga prindi. Pra, në qovë se fëmija shprej një dëshirë për të bërë diçka të caktuar, është prindi a i që e stepa të mbrapa dhe i thotë shikose, po ti nuk mundesh të bësh këtë. Ky është paragjykim, por të japësh sugjerim si prind tek fëmia që shikon ndoshta kjo deg apo kjo gjë nuk është më e duhura për ty,
por duke sugjeruar dhe jo vendosur, nuk është parajgjykim, por është detyrë e një prindi një roli të të kundërshtojë unë. Shikora dhe ishte. Në moshën 3 vjeçare babi e di. Në moshën 5 vjeçare babi e di se e dua shumë. Në moshën 8 vjeçare gjithmonë prindrit kanë të drejtë. Në moshën 12 vjeçare keni të drejtë, por mendoj pak ndryshe. Në moshën 17-18 nuk mendoj fare si ju e keni gabim. Në moshën 26 jemi komplet të kundërt, dhe mbas moshës 30 keni pjesërisht të drejtë dhe pastaj fillon pjekja. Ta kundërshtoj pak një sekondë? Kë do kundërshtosh? Po ti ngjeni duke kundërshtuar. Mos ma kundërshton me Diorën. Jo, se i kemi mendimet shumë kështu. Si i keni mendimet? Po më pëlqej ka këtë debat me Diorën sot. Duhet pini një gotë verë me Diorën. Po, jemi dy shumë të ndryshme. Po bie Zilja. A, sa mirë e kemë mësu këtë punë ti. Një duar trokitje. U pak Lirioni ka qenë Lirioni ka qenë një nga po Lirioni. Shumë mirë. Ka qenë një nga ato që dje në puntatën. E ki ka rënë Ziles, por nuk është dëgjuar. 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 Po. Tani është ajo. Ne do të thojë që prindit herën e fundit. Prindit nuk janë, nuk të detyrojnë. Prindit janë subjektiv, sepse normalisht çfarë është fëmia për prindin? Fëmia është gjithçka për prindin. Dhe prindi nuk mund të të urdhëroj ty. Prindi do të thotë si me stil që shiko se mos shko, do të si me stil. Do pjesën e mbetjes së hapit. Jo, jo, nuk jam shumë. Jo, do të realist. Jo, do të realist. Kjo do ishte, por nuk është. Idealiste më. Po pra pra realist. Prindi nuk është objektiv. Prindi është gjithmonë subjektiv. Jo, dëna, jo, jo, dëna. Nuk jam dakord fare që prindi nuk të detyron, sepse këtë disa prindër që të thonë deri në moshën 18 vjeçare, ti jeton nën çatin time, ti duhet të ndjekësh disa rregulla që unë të vendos. Pra, ti nuk mund të bësh, nuk mund të kesh lirinë plotë të veprimit, pasi harron që ke disa kufizime edhe brenda në shtëpi, dhe brenda në komunitet, brenda në shkollë. Pra, ti duhet të kesh kujdes. Okej, okay, prindi të sugjeron, jam shumë dakord. Okay. Por nëse ti do të ndërmarrësh veprim dhe prindi të ndalon, ti nuk mund të thuash që të sugjeron, sepse të detyron që mos a bësh atë veprim. Okay. Dhe jo vetëm në moshën, dhe jo vetëm okay, në moshën. Okej, ta hapim pak në auditori, lutem se kush do ta marrë fjalën nga ju? Unë të drejtë dash. Atëherë në tjetër gjë. Kishte diçka? Po, dosha diçka. Dhe na fani që u lam pak në rres, po. Diçka në lidhje me atë që prindi detyron. Dosha thosha që prindi është më tepër ajo që ne themi që nuk na suporton, është më tepër realizmi i prindrit për ato që ka parë në jetën e tij, domethënë që nuk mund të shkosh lart me disa gjëra, mendon prindi, për shkak të kushteve në cilat ka jetuar ai vet. Okej. Mendoj edhe dikush tjetër aty? Merr, pa. Shkojmë sipër. Jemi okay? Prindi, edhe pse ai mund të kundërshtoj në thonjë ose të të kundërshtoj literalisht mendimin ose pasionet e tua, përsëri ajo e bën vetëm për të mirën tënde. Pasi siç e tha edhe para. Ndoshta ka raste që prindi nuk e din kush është më e mira për fëmijën e tij. Nuk do të thotë që ai është më i mirë për prindin, është më i mirë për fëmijën. Është më i mirë për vetën tënde, nëse ti ke një pasion i cili le të themi është i ri ose nuk ka shumë suport, normal që ai të thotë, ju bëu doktor. Unë mendoj që jo, pritim deri në fakt, të lutem. Shikoj se fëmia mund të vijë të thotë shumë para. Po s'do mendoj që prindi do ta dëjë. Ju lutem. Maksimumi që mendon prindi për ty është që të ardhmë, që të kesh një ardhmë do të kesh para. Vështirë. Që të kesh para do të kesh një punë të mirë, që të kesh një punë të mirë. Do ta kesh pasionin, kështu që ai mundohet të ta ngulisë këtë pasion. Sa e lehtë duket kështu. Pasioni nuk është pasioni gjithë. Jo, jo, nuk jam. Egnaldi, duaj Egnaldin. Nuk po them ç'është ideale, por kjo është ajo çfarë kërkon. Egnaldi. Jo, s'jam dakord. Pse? Pse? Atëherë, ka shumë prindër, ka raste pa fund, mund kemi qofë shoqëri, qofë në klasë, qofë kudo, që prindrit i shtyn fëmijët të ndjekin një rrugë të caktuar, që prindrit do donë dhe kishtë ndjekur vetë, ose një rrugë që ati mendojnë që i duket mirë. Ka një arsye, pëse shumica e maturantëve, do shtë nuk e kam fare pasion mjekësina ku di unë, po ka një familje të fort nga mrapa që futu bu mjekës e do bëhesh i famshëm, do ranxhirë shlek. Po. Është turp. Është turp i madh. Është Jo vetëm një sekond, Ladi, një sekond, më falë. Jo vetëm e mjekësin, që është një fushë që nuk mund të luash kurse si mbo, dhe të futesh mjekësi për lekë, është kulmi, nuk e di hipokrizis, një randë, të që intimit, se kam shumë lef për këtë fushën, po dhe nga anë tjetër... Po si bora... Shumë e kemi me dëshirë, mo. Për mua, të duash... E di si tha njëri që ka ikë nga dëkatra? Për mjekë?
E pa. Do shkoj tha, do arsimohem atje tha ku do arsimohem, do vi këtu tha. Se mirë që e mirë tha që do t'i operoj tha, po do ma dinë për nder tha. Do të tha të vërtetën tha. Është vërtet e hidhur. Atje në Amerikë tha, të marrin tha, del në moshën 60 pak del pension. Edhe çao, edhe nuk të mban mend asnjëri. Ktu mjekësia funksionon në mënyra të tjera që nuk është duar të bëhet të lutem më lart ta mbaroj. Mirë, mirë. Duhet bër dallimi, një sekond, duhet bër dallimi. Të duash më të mirën për fëmijën tënd, dhe ta detyrosh fëmijën sipas një rruge që ty të duket më e mira, janë dy ekstreme të së njëjtës lule. Hajde, ja vetëm një sekond. Shumë faleminderit. Sipas mendimit të prindit, ajo është më e mira, dhe ai thjesht do më të mirë për fëmijën e tij. Po fakti që prindi mendon që diçka është më e mira. Vetëm ta lëmë lënë çik kosë. Pasorët e fëmijës nuk është se të dorë. Në një kohë. Edhe një herë të lutem. Nëse një prind del kundër pasionit të fëmijës, për të ndjekur një rrugë tjetër e cila sipas prindit do të jetë më mirë në të ardhmen e tij, nuk është se del thjesht do të kundërshtojë fëmijën, ai do të dalë që të ketë një të ardhmen sa më të mirë. Por nuk do të jetë mirë për fëmijën, si normale. Jepi, prit një sekond. Çka tjetër që të lutem. Ta them një fjalë. Po ti je këtu ke fol 10 herë. Ata kanë ardhur 3 herë në studio televizive s'kan fol një herë. Okej. Diçka tjetër që doja të shtoja është që jam edhe pak hipër, jam i minoritetit unë. Diçka që doja të shtoja është që prindi që prindi lidhe me fëmijën nuk do të bëjë, nuk do të marrë shumë riske dhe do të zgjedhë në fillim atë rrugën e sigurt dhe i thotë në fillim ndiq shkollën, merr një profesion dhe më pas vazhdo atë që mund të kesh pasion. Sepse përveç pasionit është edhe pjesa e mundës që ne e harrojmë. Kjo është rruga më popullore. E mbyllim fare aty. O, më shumë se si ti është më kupton një gjë. Është ti apo oni? Jepi, jepi, jepi. Ne gjithmonë duan më të mirë. Një sekond, Bamela, Bamela, Bamela. Është tjetër të shkruajët. A ka mundësi? A ka mundësi? Prindërit gjithmonë duan më të mirën për fëmijën e tyre, por nuk dinë mënyrën e komunikimit. Domethënë ta bëjnë diçka shumë të prerë, që kjo është më e mira për ty, për një adoleshent mund ta kuptoj pse është kjo e mira, sa do të prerë. Po, do t'ia shpjegosh arsyet dhe t'i japësh që ta kuptoj vetë dhe të bindet për atë gjë. Jo thjesht kjo është më e mira për ty të bëj. Ideja është nuk keni mendime fare ti. Po arsye, sepse kjo prindër shqiptar thjesht një sekond, një sekond. Rusem, Rusem. Ndoshta si kjo mund kjo është më e mira për mua dha këtë mendoj të bëj, por në të ardhmen ndoshta dhe mund të mendohemi siç ne për të zgjedhur një punë, ne shumë mirë zgjedhim unë personalisht për zgjedhur një punë, gjithmonë shoh pagën. Qofse ajo është pushtuar normal. Shifke për komasin. Po, dhe qofse... Bravo, bravo, për të dalë. Dhe familia ime e di shumë mirë, si që morën pjesën... Nuk duhet jetë vetëm asë. Si që morën punën në doktorit, e di që paga shumë e lartë dhe në të ardhmen, qofse ne zgjidhim punën në doktorit, jo gjithmonë mund pendohemi, sepse mund të sigurohemi dhe me jetën, mund të mësojmë dhe me jetën që në siguron puna. Ma dërë dhe diosit dhe pika mend, ka thonë dikush. A mund të flasë pak, jutëm, jo, jo, se Ignaldi, a mund të flasë, nuk e di atë gjohë. Jo, nuk mund ta mbaj. Bankomati të bën të lumtur. Po nuk të bën. Jo, po jo me mjekësinë. Jo, ja, dila, dila, dila. Lutem, mos luajmë se po luajmë nga njerëz. Por, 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 është ajo që thas më parë. Po luajmë një herë. A po ta kupton dhe unë që është turp? Të lutem. Të fusesh një sekond. Një sekond. Një sekond. Një sekond tani se më lini. Po një sekond, ju lutem. Ka mundsi këtu. Mikrofoni këtu. Ka dikush tjetër para se të Nisë rast ka që ndesin në duar. Mendoj se prindi gjithmonë janë me idenë. Faleminderit ju. Mendoj se prindi gjithmonë janë me idenë që mos e bëj këtë se çfarë do thon bota, kanë frikë për paragjykimin që do i bëj. Ka shumë të drejtë. Bëj këtë sepse kjo do të çojë ti më përpara. Mendoj se kjo nuk është e drejtë sepse kur prindit shikojnë diçka që fëmia është e re ose që nuk është parë më parë, mendojnë direkt sepse jo se do paragjykosh mos e bëj. Në fakt unë që kam një vajzë të vogël, nëse shumë vite më parë, 10 vite më parë, rrëzohej fëmia dhe o bobo, ne kemi filluar të jemi më prudent, pra, le të rrëzohet. Do rritet. Dhe është në një vend që njihet që është një vend shumë interesant edhe për të studiuar nga historia, po dhe u them këtu pas kamerave, off record, prindi e merr fëmijën, e hip 5 metra lart, falë se 5 metra bëhet dëm, fakt. Dhe temi aty ku është Diora, dhe i thot hidhu se do të pres. A dhe ikë. Edhe nuk e pres. Po, di dhe kam. Mos i beso askujt. Kam dëgjuar këtë. Dhe kjo tregon që mos i beso askujt. Po, patjetër. Doja të shtoja pak diçka te pjesa që tha Diola që prindrit kanë Diora. Po më ngatroa. Diola. Jo, e çaq Diolën. Ha më Diola.
për pjesën. Jo, mos më harroni më emrin se kam. Po nuk e ka. Ose kishte me ty në motor, si vetëm ti këtu. Dior pra ti. Kenja dashë. Për pjesën që prindrit nuk i lejojnë fëmijët të bëjnë diçka që kanë qef, vetëm nga paragjykimet. Ka dhe raste kur për shembull ti je një nxënës me dieta dhe ke qef të futesh në një sport dhe prindit të thotë pse do bësh sportisti, pse do bësh voleybollist, nëse je me dieta. Kjo është pjesë e paragjykimit. Kjo është kur je gocë e vogël, nuk duhet lodhesh me tapësh. Po, kjo është edhe kjo futet te pjesa e paragjykimit. Jo, jo, është diçka, është diçka që unë nuk e toleroj dot, të lutem. Jepi, fal. Dy gjëra do flas. Por mirë, do flas të parën dhe flas të dytën se kam shumë gjëra. Po, për gjën e parë. Ti jemi realist, sportin ti mund ta mbash si një pasion, por jo si një profesion. Dhe unë në këtë rast personalisht, nëse do e dija, do e njeha shumë mirë fëmijën tim. Do e dija çfarë potenciali ka i për këtë sport. Në bazë të potencialit unë doja ta orientoja. Për mjekësin, mjekësia për mua është vetmja fushë që ti nuk e bën dot për matra pas. Por ushtemi se tha vetëm për atë më shoku. Jo, jo, aty thash një sekond. E tha literalisht për mjekësin ishte? Për mjekësin ishte shembull. Se s'bes çfarë thotë. Okej, marrim shembull të pak rëndësi ka. Për lek, që ishte shumë. Lek, shumë mirë, gjithë orientohemi drejt lekut, nuk është diçka që po e xhojmë para parë, është më së natyrale, të gjithë e bëjmë. Shumë mirë. Po është turp që disiplina, në disiplina të caktuara, ku individët kërkohen për pasionin e tyre dhe për aftësinë që ata mund të ndryshojnë një shoqëri të tërë, ti ta bësh për lek është. Bravo, Dri. Ola bukur. Drini më le pa fjalë. Se kam diçka këtu te. Drini më le pa fjalë. Në fundit dhe fundit. Jo, kjo është. Kishte për futbollin apo e the që? Jo, e thash në fillim se. Në momentin që mund të shë. Në momentin që ti betohesh, çdo mjek para se të bëhet mjek bën betimin. Dhe në momentin që ti betohesh, jo, jo, një sekond. Në në çdo gjë janë betuar ke presidenti që do bëjë. Jo, jo. Në momentin që ti betohesh dhe ti e mban betimin dhe ti kur betohesh e thua me zemër, ke me pasion atë. Si Bora? Sa betohen? Shkojmë pak e avokate ajo në studio. Ke zonja Bora. Në momentin që kimi brancën dhe gjukaci. Bora, këtu ke dosja. Në momentin që ti. Dosja? Unë Diorës si kam bërë një pyetje njerë. Nëse një gjukatës është në vështirësi e si për të përcaktuar një pjesë të procesit. A i drejtohet, a i edhe vetëdijës pra një gjukatës të drejtë të gjykojë dhe në blëshkë. O si Bora, më falë që të ndërpres. Kemi zonjën që po studion për juridik edhe studentin e ardhshme të juridikë. Sepse një njeri të ta nështërojt moralisë shëqërorë. Dhe moralisë shëqërorë në njerë nuk është aji që është përcaktuar në ligjë. Letë dhe të shtetë. Moralisë shëqërorë. Pra ndaj ligjë dhe vënd për interpretime. Moralisë shëqërorë pëson shumë ndryshime. Dhe nuk mund të bazohesh kur tek morali shoqëror, ideologjia jote dhe morali jot personal. Duhet bazohesh. Jo morali personal, thjesht është çështje tjetër. Duhet të di diçka lart. Besimet e tua, idetë e tua për një çështje të caktuar. Nëse me dia të pëlqeni që bëheni idealistë shumë, po kur uleni ka ajo karriga, ato jo, idealet. Jo, jam pragmatiste, po. Ajo është nga pushteti, ajo është nga pushteti që të vjen kështu bam bam edhe të. Unë edhe nuk gjykon më fare për të brëmshëm. Unë si avokat. Po gjykon për të jashtë. Nëse do të zgjidh. Ola ti duhet të shtohet. Bamela s'm ka fol fare tani. Po s'kem rregull. Do thonë një sekond tani. Tani ta dhash fjalën. Tani u thjesht ta Drini më thot vazhdo, kështu që e gnaldi të thot. Po e shikoj debatin sot. Okej, ta mbyll pak edhe pjesën gjithë që foli dhe panelit. Do të bëjmë një ndrim këtu se ka njerëz që duan të flasin tani. Hajde. Ta mbyll pak edhe pjesën që foli komplet panelit. Unë mendoj, gat besoj se edhe shumica do të jetë njëti mendim me mua, prindi tek fëmia ka thjesht një rol këshillues. Duhet. Duhet. Du ka një rol këshillues. As tu të luaj fare. Në vendosmërisë në vendosmërisë legjitime absolutisht jo. E ke parë atë një ditë do të rrokasësh derën time, po nuk e mbani mend. Po, absolutisht jo. Vendosmërisë jo i takon komplet mjes, je i thjesht, prindi ka thjesht një rol këshillues, rregullues po ashtu. Po pse e bëre kaq stripe më? Jo, jo, jam shumë i ndinjuar se ka stripe. Se njoh shumë njerëz, jam shumë i ndinjuar sepse jo. Po, i ndinjoj kaq shumë. Po, njoh shumë njerëz që ndjekin atë që thot prindi, prindi nuk e ka bërë dot se s'ka pas mundësi edhe. Po tani kur martohesh, mos u marto me atë që thot prindi. E, po se këtë temën lutem shumë se. E, po pse po flas pak, atë flas pak. Jo, jo, dua të flas. Dua të flas, nuk e di tash. Se këtë temën e prekëm edhe tje, kështu që po flisnim për pjesën e martesës që ti the që nuk po prindrit e tu janë mirëkuptues. Prindrit e tjetrës nuk janë.
Këto po them, pra, kështu duhet t'jen prindrit. Po, se si duhet ne e dim, po ne po flasim si janë. Po, mirë, po, ne di se si janë, po si ndryshojnë po them. Po, e pra, prandaj dhe neve po themi që jo vetëm, unë e kam thënë. Okej, po bini dakord ti është ajo, po thot çfarë do të jetë ideale, ti po thua çfarë do të jetë. Të jetë tani, ne të neve thjesht të nxjerrim këto ideale si si mund të përmirësojmë. E bëjmë dot këtë gjë. Ideale s'ka nevojë. Në momentin që ne edukohemi, që në shkollë, që në shoqëri, neve edhe nga shoqëria gjykohemi. Dhe nga shoqëria, për shembull ka shumë se prekëm radhën e kaluar, prekëm edhe pjesën që shumë prindër thon vajzave që mos u marton, domethënë martohen në këtë moshë se shikoj se ai ka lek, ka kështu, mos u marto me këtë tjetrin se ka ashtu. As është e vërtetë. As është e vërtetë. Edhe për të gjitha shoqërinë sotme. Është shoqëria e tij. Dhe për pjesën që thanë për mjekësinë, un jam shumë dakord me Ignaltin që nuk duhet të ishte prekur mjekësia, por edhe çfarë do i fushë të gjitha kanë prekën do kjo çfarë do i fushë dhe prindrit e mi dhe prindrit e tjerë thon ti shko pas asaj dege që të ajo letra e shitje më vonë është e vërtetë që ne duhet bëjmë një zgjedhje të mesme për po ju sile më me dollar po ju vendos më një dollar po patjetër dhe këtë po them dhon por nuk kemi çfarë të bëjmë dha atyre personave se mos u feni s'ka problem donjëherë ne i gjykojmë shumë këto persona them po jo themi po ti duhet të dilje kundër po si do ti kundër. Po si mund t'i dalësh kundër kur ajo kam shumë raste dhe e them, më vjen keq që e them kështu, kaq troc, që thot po unë të nxjerr nga shtëpia dhe hajde ti bëj. Ky është realiteti i hidhur i mentalitetit shqiptar. Është realiteti për këtë temë. Kjo është shumë e vërtetë. Realiteti i hidhur tema. Dhe pastaj çfarë Klaudia tek ajo shteti ana ka mësuar që ne të rrimë këmbët tonë. E pra, Moj si Bora, po lëre me Medean, sa realiteti i hidhur shumë dorë. Që fëmi. Ja erdha, po erdh, po vi ke ju. Që fëmi, prindrit tan, neve na kanë mësuar që ne të na tërheqin gjërat e mira. Unë që fëmijë ne nuk hanim perimet dhe na blenin një lëpirë se na thoshin që ti po i hëngre këto perimet, do hashë lëpirëse mbrapa. Po mirë, njeriu mësohet si tjetë. Po, tani... po, shiko, po kjo fillon te pjesë ndikimi dhe ne jemi qenie shumë komplekse. Ne na pëlqen shumë gjithmonë me e mira. Çdo njeri e do më të mirën, do që të harritet më e mira. Shumë duat ta vë vajzën ka dy të krevatit, se nuk kemi vend. Tani është normale kështu, ndoshta nuk është normale. Po njeriu duhet mësohet me atë që ka, apo jo? Tu dalim dhe është prej popu i shtrikëm mësa kej organi, që a i ka thënë gjithë jetën dhe ne të shkëtë. Ka që kej pa organi dhe ne të një. Kështu që po të meresh me kapricot, pas ta e nuk kam ideale, ka kapricot. Mirë, është tjetër gjë ajo, dhe po flasim për... E bëra minorin që këtë. E, okej. Shtoj e shumë shaka këtu të një. Shtoj e diçka. Jepi, po, ajde. Për atë pjesën që tha si Bora, për pjesën e betimit, e para njërë legu të verbon, edhe s'ka asë një betim, do me thënë që mund të krasohet me legun, edhe kam përshtypjen që... Kam përshtypjen si që tu ati atë betimin majnë pasion, majnë pasion do flasësh edhe kur t'kesha të valigjen me lekë për para. Vetëm një pyetje kam Majla, pse të verbon, ma shpjegon pak? Sepse të... Je okej në logjikë? Okej, sepse të përmbush kërkesat e tua një test edhe ke një test më të mirë edhe sigurisht... Por kjo, mos vjen për faktin që ne jemi vëndi varë për... Oladi, jo, kjo ndodhë të fundet e tjera, se ndodhë të në Shqipëri. Se ka në aristokraci dhe nuk... Do, dhe dhe e vëndet e tjera, se shbetëm Shqipëri. Gjithse si, kam i denë se ka vëndet e tjera... Gjermania është kampione për shembull. Në qoftë se do kishte një metro që do jenë biletat me timbrim pra elektronike, atje e marrin biletën edhe ne po shkuam atje pastaj di veti. Ja, sa mund të shtoj vetëm diçka? Fakt e kam provuar një dy herë. Të shtoj diçka? Ladin e provuar. Jo, doja të thosha edhe diçka se ma kujtoi Ajla, për pjesën e betimit. Më faqë që po e them, po edhe kur martohen dy persona, thonë deri në vdekje, të edhe pasaj ndaj. Drin, të ludem që e pak drin. Kjo, betimi nuk funksionon fare. Hajt, seroja. Drin, kjo varet nga morali dhe nga respekti që keti për betimin që po bënë. Për e mos ka lidhje. Jo, ka shumë lidhje. Që këtu betimi nuk ka. Jo, jo. Unë jam kontra kontra. Unë jam kontra kontra. Unë jam kontra Tani mund shkoj reklam me njerë, se ka me 2 minuta për shku reklam. Se e bukra është ku ma zete dhe Klaudia mikrofona atëra. Unë mund t'jemi dashuruar nga kokat e këmbët me personin që kam për bal, i them që do dua të jetës, po jetës nuk i djetë kur. Po, si që verbojsh nga paraja, verbojsh dhe nga dashuria. Së futua, shisha i me urdjetës bëja mëmë tani. Se s'ku jo, të mbasëm e kohëm një dhe një tani. Ladi është gjithjetër. Jo, se shi përgjithsisht kryohet kjo ideja që po se edhe kjo fundë të pjesa e mendimit, kështu e mendova? Gjithjetër, të përdojnë nuk të logjikë mirë. Të përdojnë që të logjikë.
të përdorë shkëllogjik, Gjora mund të nëmbërshtesi me aftësit e sajtë atë advokimit dhe avokatës. Të mbaroj, Egnat Baroja dhe Bamela. Të përdorë shkëllogjik, një jurist që thot një felin caktuar 1953-in dhe është përballë një konferencë gjyqësore ose një seancë gjyqësore në 1988-ën, atë felin e ti mund të përdorin shumërisë argument kundër ati. Që unë të them, që unë ty që të kam përballë, do të dua gjithë jetës, mund të jeni premtim që, okej, unë ndoshta jam përsisht e dashuruar me ty dhe di që po do të jesh si gjithmonë arsyeni të funksionojë më gjithë, po nuk është të thon çfarë ndodh. Bamela, një sekond. Edhe më si bën pasi po thonte. Pasi. Ora si bëhet ora mësimit kur ju lë të lirë, nuk e di. E kisha provuar me kolegën e online. Po thonë se ky betimi bëhet sipas moralit. Kush morali dhe ajo dëshira për të punuar shumë kur ti synon lekun? Kush morali këtu? Kush betimi? Është morali i vlerave të tua. Kur ti synon lekun? Të tua. Morali lidhet me qëllimin. Morali lidhet me qëllimin. A mund të ndon diçka? Se cili nga ne ka morale dhe vlera tona, në momentin që ne kuptim morale, kur synon lekun. Po ja pra ta them unë, se cili nga ne ka një peshore në mendjen tonë. Dhe është leku, është edhe pasioni dhe vlerat e tua. Nëse ti jo ta anon leku, atë ku ke vlera dhe morale. Sot prapë nga që po thanë që nga që synojmë lekun, kush morali ka humbur? Okej, jam thua e fundit dhe shkëm me reklamë. Dhe ato shaj që... E ndërpret reklamë, a leku e ndërpret dhe zitët. Zdo premtim, zdo betim. Madre dhe Dios. Vete mi ma gjithë barë dhe nga shumë. Pushtetim, ja dhe një duar të rokitje për studion, okej. Jam thua e dhe shkëm me reklamë. Zdo premtim, zdo betim që ne e bëjmë duke e thënë, dhe nuk është një dokument në cilin shkruhet ai betim ose premtim, fare thjesht mund të përdorim atë. Vallai ndasë ti e firmos. Jo, ja gabim se përballë në kushton gjendje civile. Ja dojoni vetë. Ja vaji vetë. Vallai ceremonia e martuar të firmos. Ne lëm për Dotoresa. Sepse okay. sepse folëm për tundimin e parasë dhe pjesës betimit. Okay. Një person që premton dhe beton dhe prish atë betim për paran është i rrezikshëm. Një person tjetër që prish atë për pushtet është edhe më i rrezikshëm sepse ai ka për të kënaqur idetë paragjykuesve dhe ka për ta ndryshuar jo, shumë ose e bën nga halli. Jo, një moment. 58 në fakt e ka morën. Okej, okay, është në 7. Okej, Gjora ka pushtetin. Mund ta kesh pushtetin pas ndalon nes të folurit jo, dot. Po që thjesht është qëndron problemi këtu se po fliste shumë në parim, po fliste që po të verboj dikush nga paraja, okay. Më thëndel nga shina diçka e tillë. Në këtë kishte thelbiot. Por gjithsesi unë e dyshoj fort që ti ke zgjedhur avokatin vetëm sepse është pasioni jot. Po ti ishte pasioni jot, atëherë ti shumë mund të ishe avokate për mjedisin apo për të ruajtur të drejtat e personave pa lek. Prandaj ti ka verbuar leku do apo jo. Personalisht nuk jam ndikuar nga paraja. Unë thash, paraja do të bëjë ndër kipje. Ndroi në bëj. Nuk e thash ta. Nëse nuk e kam thënë, mos e thuaj. I take the fifth. Ti do të thësh. Kam idenë që nuk do shkoj për çështjet familjare, por do shkoj për business love. O, si ka gjetë? Po, do të thënë nëse ti e ke observuar mirë, unë do vazhdoj për corporate law, kështu që atë do është dealer. Do jam dealer. Kot nuk thon don't sell out për ata që vazhdojnë corporate law. Mirë, shkojmë këto momente ndëruar të rishikues. Me një ndërprerje të shkurtër publicitare, ju lutem na vini edhe një këngë edhe pastaj kthehemi në studio, dakor? Ishte pak natë gjatë. Këtyre në studion nderuar të rishikues, kjo është pjesa fundore, jemi në 7 minuta dhe fundit të transmitimit të drejt për drejt televiziv të dimensionit 4. Për gjitha ta që e kanë humbur, qëfar keni humbur? Do shikoni ritransmitimin, në fakt. Vetëm nëse nuk vendosim të presim të një gjë, dhe pastaj liria e mendimit dhe veprimit nuk më është më e një të gjë. Nuk censuron njëri, se një shaka. Po diskutojmë nderuar të rishikues, liria e mendimit, a është dhe liria e veprimit për gjatë ditë të sotme, ishi me fjalin. E kisha me si borën, tani e ka me djorën. Më së shumti, të rinjë të ditëve të sotme, rriten dhe edukohen në mënyrë të tillë që të qëndrojnë me këmbët e tyre të palë kundur që herët në jetë. Shumë kundur. Dakor, fritani.
ata bëhen të pavarur ekonomikisht dhe politikisht shumë më herët se brezat e mëparshëm. Se kishin mund të martoheshin 17 vjeç. Prandaj po them politikisht. Varet. Por e gjitha kjo ka koston e saj. Pra varet. Pse? Nuk e kundër, është me varje. Është relative. Okej, okay, më shpjego pak këtë. Kemi dy, le të themi grupime të mëdha në shoqëri, të paktën shoqërinë shqiptare për ta koncentruar mendimin pak më lokalisht. Mm-hmm. Kemi të rinj që janë pasiv dhe nuk i intereson jeta politike, jeta kulturore. Ka dhe kjo koston e saj. Ka shumë koston shoqëri. Ka dhe të rinj që janë shumë të angazhuar, shumë të informuar dhe që duan të bëjnë një ndryshim. Okay. Pjesa e mesme e këtyre të rinjve është gati inekzistente. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe e shoqërisë. Egnal dhe shkojmë nga Bamela. Momentalisht nuk kam një replikë, dua të shoh. Okej, okay, Bamela? Edhe besoj që jam dakord me shprehjen, sepse në fund fundit kur një njeri është i pavarur ekonomikisht, sidomos ekonomikisht në ditët e sotme, është i lirë. Sepse në këtë moment kur njeri liria varet gjithmonë nga një aspekt varet i rrisë, tani kam replikë. Një aspekt. Ose se marrim bankomatin të presim sa. Jeshile. Po çfarë do të bëjmë? Do të thotë se vetëm në jargon në jetën e përditshme siç e tha dhe Claudia më përpara që prindërit në momentin kur e shohin që fëmijët nuk po u bindën urdhrave të tyre, mendojnë që unë të ndjerë ka shtëpia nuk t'jap më para, ti nuk do blesh atë që do. Dhe në Shqipëri ku jetojmë ne sot, në momentin kur ti e pavarur, kufizimi disa lirive është i mirë ndonjëherë apo s'është i mirë? Si? Kufizimi disa lirive. Disave po. Liria absolute është shumë e keqe për individin. Liria e sepse e bën atë që për individin. E bën atë që tani është çdo kufizim nuk ekziston. Duhet mbaj gjithmonë të rishë... Të rishë mos e fut. Janë. Ka në janë, se kam dëshuri. E më një duar të rokidje për dëshuri të re. Gjithaj kompliment për janë. Kave, kave, dua fakt. Okej. Tani për pjesën e lirisë. Po. Ja hutove me një farë më nëzë. Po më mirë dëshuri sa banë komatë. Se gjithë në fjalli dy herë. Jemi janë. Për pjesën e lirisë, do e thosha dhe, do e talia pak dhe më përpara me pjesën e... Okej. Okay. Pjesën e prindërve. Shteti do të dëgjohet gjatë gjithkohës. Okej. Okay. Ja ku ke ish përdoret pushteti ç'a ndodh. Ja. Këtronin. Të dy. Do ta kthejmë nga fillimi që për pjesën e prindërve të lejojnë apo nuk të lejojnë. Po. Gjithçka që nuk u prek. Prindërit gjithashtu të thonë këtë pjesën. Kur të bësh lekët e tua, pastaj bëj çfarë edhe ti çfarë duash. Po ti kur ti bëj, po pra, po kjo është e di ku qëndron pyetja. Sa të aftë janë të rinjt të jenë të pavarur ekonomikisht nga familja. Në momentin varet nga formimi. Shumë për të diskutuar. Po pra, është formimi, po sa formim kanë të rinjt. Po formimi është një gjë tregush. Nëse merr tjetër po. Statistikisht një të rinj në 10, vetëm njëri ka për të qenë i aftë të dali në vete ekonomikisht. Katërin që janë të aftë... Pjesa më vështirë të qëndrosh stabil ekonomikisht. Kjo është ideja. Katërin të aftë politikisht, katërin të aftë akademikisht, por shumë e vështirë të bësh ndarjen midis përgjegjësive akademike që ke, përgjegjësive jashtë shkollës që ke, përgjegjësive familjare, morale që ke ndaj shoqërisë, për të patur në moshë aq të vogël përgjegjësi për të menaxhuar dhe ekonominë tënde si individ. Duhet të shohë diçka shumë për të folur si po, si duhet të shohë diçka dhe të thoja që e di pse janë vetëm një për shumë në 10 persona sepse me vërtet mund të kenë dëshirën për të bërë lek, por ka diçka tjetër që jo çdo pozicion nuk pranon çdo pozicion pune për të bërë atë paran. Ka një pritshmëri shumë të lartë. Duan direkt duan të marrin fakultetin dhe nisin direkt një punë në zyrë për shemb, direkt të profilizojnë profesionin që ata duan, të marrin pagën që ata duan direkt. Tani po më thoshte një kolegja, po më thoshte një kolegja ime që bënte internship në Parlamentin Evropian. Për një eurodeputete që ishte për Shqipërinë, nuk po e prek emrin se do të cënoj pastaj bisedën. Jo, pa problem. Dhe thoshte që i përdorte të rinë që ishin internship edhe për të vajtë për të bler bukën, sepse kështë e frikë të mësaj limonin. Sepse në vëndin e saj, naturisht, një për reforma shumë të mëdhaja në atë që quhet reforma për drejtësi, në një vënd tjetër të bashkimit Europian, nga të cili ne kemi marrë edhe disa precedenca. Shkojmë me panelin këtu. Jepi, po, më falë. Jiri, absolutë, me vërtet nuk është diçka e mirë, por prindit shqiptarë nuk dinë si të ta shprehin, sepse ti thua është një adoleshenti që jo, mos e bëj këtë, a i sigur që do të kërkojë një arsye. Mm-hmm. Nuk mund ti thua është direkt jo, sepse nuk e kuptojnë. Jemi një moshë me vërtet bipolar,
dhe për çdo lloj gjoje. Mundem ta ha pak debatin. Do thoja jo të vendosur sepse bipolar nuk është termi i duhur. Jo të vendosur. Do të kush ajo më shaq. Jo stabil. Po pra në ato aspekte ka, do të thonë tani mos gjykojmë çdo gjë që thuhet. A mund të them diçka që të hapim dhe pak debatin sepse kam përshtypjen. Po çta hapim sepse shkojmë drejt fundit. Vetëm diçka që pjesa e prindërve është e zaurouar shumë gjatë emisionit. Doja të ndalesha aty ku tha Klaudia, pjesa me Dea. Më falë shumë, me Dea. Në kë ka? E ka Klaudia, nuk e dipë se kisha në më këtë. E ke dojdo Klaudia, në të shkënë se të vjen dhe Klaudia, në së përak. Të rinjë shqiptar, po flasë për Shqipërinë, sepse më të sënon shumë, dhe sare kam patur mundësin për të ngrejtur zërin, e kam ngrejtur të gjdo njeri kompetent për këtë gjë. Nuk janë mësuar me punën. Nëse do shohim pak të Shtetet e Bashkuarat Amerikës, ti që i ri mësohër që të punosh, që të fitosh një sasi të vogël të ardhurash simbolike. Ne, si nxënës shqiptar, nuk kemi të drejtën të futemi në internship pa bërë 18 vjeç. Nuk e ke të drejtën se quhet punë dhe shfrytëzimi në renësh. Dhe është po, dhe është shumë e vështirë, po. Gjithsesi është legjislatura për 14 vjeç. 16 vjeç bën part-time, por nuk merr njëri part-time. Urdhëro? Nuk merr njëri part-time. 18 vjet jo. Duket, është apo 16 vjet. Tani të gjithë që mbarojnë në fund të sezonit të katër, të gjithë mund të kanë vështirë, të gjithë janë gjithë në punë. Që të qënë këtë mosh. Okay, po tani nuk e di pëmë. Patjetër, po ju kur jeni 18 vjeç, unë kam vuajtur në kurrik. Drin më thon fjalën e fundit, lutem. Unë faktikisht, okay, me qenë fjalia fundit dua ta mbyllja me një shprehje që kisha përgatitur. Po, po, edhe të na falë. Unë pa problem, unë siç thash ishte okay. Unë mund të mos bie dakord me atë çfarë po thua, por do të mbroj deri në vdekje të drejtën tënde për ta thënë. Të drejtën tënde. Të drejtën tënde për ta thënë. E bukur, bravo Drin. Ky ishte emisioni Dimensioni 4. Natyrisht kushdo ka të drejtë dhe mund të thotë gjithçka, por koha e kufizuar televizive është një kohë që të detyron të kuptosh se dita e hënë do vi sërish. Unë ju falenderoja zakonisht shumë të nderuar teleshikues që keni qëndruar në këtë transmetim të drejtë për drejtë televiziv të emisionit Dimensioni 4, por në fund kam një mesazh ashtu siç e tha Drini. Në fakt se sentenca e Drinit ishte më e plotë edhe më e dura në mbyllje të këtij transmetimi. Por të rinë të nderuar teleshikues, ka nevojë për dikë që të bisedojnë për synimet, shpresat dhe problemet që ata kanë. Gjithashtu ata kanë nevojë për miq të mirë. E teksa arriten, të rinë kanë nevojë të kuptojnë se kush janë dhe se kanë individualitetin e tyre. Pra ndajmë edhe një herë, teksa arriten, të rinë kanë nevojë të kuptojnë se kush janë, por është ajo që tha edhe Bameda më parë, kanë identitetin e tyre. Kur prindrit i ndihmojnë fëmijët e tyre të plotësojnë këto nevoja, i mbarojnë nga lidhjet që mund t'i dëmtojnë, duke përfshirë edhe ato që krijohen kollaj edhe në internet, megjithëse për gjatë ditës djeshme tham që flasim edhe gjatë orëve të vona me njerëz që nuk i njohim. Gjithsesi kjo është një histori tjetër dhe është një kapitull i mbyllur, prandaj po e mbyll këtu. Ju uroj të kaloni një mbrëmje sa më të këndshme, të gjithë atyre që na kanë ndjekur. Unë ju falenderoj zakonisht shumë të gjithëve me Eduard Trokitje. Do rishihemi sërish së bashku, ndërkohë që Majda të duan panel ditën e hënë. Ky ishte transmetimi televiziv, nderuar televizion. Bashkë natën e mirë. Mirëfaqim.